Nora i strefi përbala Laudin Hamitit sonte në ndrimin e natës. Këngëtarja rikthehet në këtë studio më e sinqertë se asnjëherë dhe kësaj here nuk kursehet nga pyetjet e zërshme të Dinit. Na thuaj emrin e të dashurit tënd të parë. Jeta e saj vjen si rrëfim sonte në nen dhe detajet janë nga dora e parë. Është shumë vështirë me përshkru me fjalë, vetëm nanat e kuptojnë këtë rast. Sonte në nen prej 21:40, Nora i Strefi e ka lojën me Alaudin Hamitin.